Pas 4 vitesh në Shqipëri, ambasadori i delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreca, largohet për të marrë detyrën e të dërguarit të posaçëm të KE-s për migracionin. Në intervistën e tij të fundit dhënë për News 24, Soreca flet për rrugëtimin e tij 4 vjeçar në Shqipëri, përballja me krizat humanitare, në të cilat Bashkimi Evropian ka dhënë mbështetjen e saj. Zyrtari i lartë i Bashkimit Evropian thekson se reforma në drejtësi ka bërë progres, por nga ana tjetër, sipas tij, ky proces po merr më shumë kohë se sa duhet. Soreca foli për rëndësinë e zhvillimit të konferencës së parë ndërqeveritare, teksa theksoi se qeveria duhet të ndërrojë marsh që të jetë gati për këtë moment. Nëse Shqipëria, sipas ambasadorit, nuk është gati, atëherë është përgjegjësia atyre që kishin për t'i bërë këto punë, të cilat ndikojnë në të ardhmen europiane të Shqipërisë. Çdo rrugëtim e ka një fund, po ashtu edhe një mision apo edhe një punë që ne ndërmarrim. Ditën e sotme ne do të jemi në këtë intervistë me ambasadorin e delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreca, për të folur për rrugëtimin e tij në Shqipëri, sepse ai tashmë e ka përfunduar rrugëtimin e tij si ambasador. Zoti ambasador, kjo do të jetë intervista juaj e fundit dhënë për një media shqiptare si ambasador. Si do ta kujtoni rrugëtimin tuaj në Shqipëri? Thank you very much, for Osman, for having me. I'm very happy that you are the one who interviewed me at the last. We have been meeting during these years together. Shumë faleminderit që më ftove, Osman. Jam i lumtur që po më interviston ti në fund. Jemi takuar gjithë këto vite së bashku dhe jam shumë i lumtur që po të jap këtë intervistë. Rrugëtimi në Shqipëri këto 4 vite ka qenë i pasur me përvoja për mua si zyrtar i lartë i BE-s, por edhe si njeri. Unë e konsideroj Shqipërinë shtëpinë time të dytë tani. Ju mund ta dini se unë shpesh them se jam napolitan në Itali, jam italian në Bashkimin Evropian dhe jam evropian në botë. Napolitan in Italy, I am Italian in the European Union and I am European in the world. Guxoj të mendoj se tani do të më lejoni si shqiptar të mendoj se si evropian ndihem dhe paksa shqiptar në fund të këtij rrugëtimi 4 vjeçar në Shqipëri. Albanian at the end of this journey of 4 years. Thatë 4 vite, por këto 4 vite kanë qenë mjaft vështira për Shqipërinë. Ka qenë koha e tërmetit të vitit 2019, ku humbën jetën 51 persona, po ashtu dhe pandemia COVID-19. Si mbani mend këto kohë për Shqipërinë, por dhe çfarë ka bërë, sa afër ka qenë Bashkimi Evropian ndaj Shqipërisë në këto momente? When I joined Albania, my main brief was to push forward the EU accession of the country, and I think we have done. Kur mbrita në Shqipëri, direktiva ime kryesore ishte që të çoja përpara procesin e integrimit të vendit dhe mendoj se kemi bërë shumë. Por periudha e qëndrimit tim rezultoi se kishte të bënte shumë edhe me reagimin ndaj krizave. Nuk do të harroj kurrë natën e 26 nëntorit, kur u zgjova shumë herët, drejt për drejt nga kryeministri, në mënyrë që të nisja të përgatitesha për asistencën tonë. Që nga ai moment pata përpjekje të vazhdueshme nga delegacioni BE-s, nga BE-ja si e tërë, për të siguruar që shqiptarët të merrnin ndihmën maksimale të mundshme. Brenda disa orësh aktivizua mekanizmin e mbrojtjes civile, një duzin ekspertësh mbërritën në Tiranë dhe në 11 bashkitë e prekura. Atëherë nisi rrugëtimi për mua që të shkoja në terren, për të dhënë solidaritet aty ku njerëzit kishin nevojë, dhe ky është një nga kujtimet më të gjalla. Kontakti me njerëzit në ato çaste të vështira. Pastaj duhet bërë shumë punë për rindërtimin. The contact with the people in those difficult moments. But then there was a lot of work to do for reconstruction. So we started working with the authorities. Filluam punë me autoritetet dhe përgatitëm një nga konferencat e donatorëve më të suksesshme në histori në shkurt 2020 në Bruksel, drejtuar nga presidentja von der Leyen, me komisionerin Varhelyi dhe shumë e shumë lider të tjerë të rëndësishëm. Mblodhëm një shumë të madhe parash që e kaloi atë çka prisnim në 1.15 bilion euro. Bashkimi Evropian dhe shtetet anëtare dhuruan gjithashtu. Që atëherë kemi vënë në zbatim disa programe. Dëshiroj të përmend dy në veçanti, programi BE-s për kulturën dhe programi BE-s për shkollat. Këta të dy përfaqësojnë shenjën e këtyre 4 viteve. Ne vendosëm të përqendroheshim tek e ardhmja e vendit. Ndonjëherë krizat mund të kthehen në mundësi, prandaj përqendrimi tek arsimi dhe kultura ishte mënyra për të lënë një shenjë jetë gjatë në vend. Youth for School has now, until now already delivered 22 schools. Programi BE-s për shkollat ka dorëzuar deri tani 22 shkolla, 12 të tjera deri në shtator dhe deri në fund të vitit do të jenë 63. Është një trashëgimi e jashtëzakonshme që do të mbetet në vend. BE për kulturën ka si objektiv të restaurojë sitet kulturore. Janë 27 në vend. Por edhe të nxisë zhvillimin ekonomik dhe turizmin në nivel vendor për të pasur pasoja afatgjata në ekonominë e vendit. Mendoj se në fund të këtyre 4 viteve, këto janë shenja solidariteti kundrejt Shqipërisë që shpresoj të qëndrojnë. Ju përmendët edhe pandeminë. Më duhet të them se kjo ishte kriza e dytë e madhe ku e gjeta veten të përfshirë. 15 milion euro, 4 milion euro pajisje për ta bërë spitalin COVID-4 të vihej në punë, çka ndihmoi shqiptarët të përballonin pandeminë. 11 milion euro për të ndihmuar me vaksinimin me mbi 1 milion doza të vaksinës Pfizer të sjella në vend. Po dalim nga pandemia. Nuk kemi dalë ende, por nëse i mblidhni të gjitha këto, mund të përfytyroni marrëdhënien e ngushtë të solidaritetit mes BE-së dhe Shqipërisë. If you put all this together, you cannot imagine a closer solidarity relations between the EU and Albania. Pa dyshim, Bashkimi Evropian ka dhënë një ndihmesë mjaft madhe ndaj Shqipërisë, si në kohën e tërmetit, po ashtu edhe gjatë pandemisë COVID-19. Por si e keni parë ju një zhvillim, cilin u bë një lajm mjaft i rëndësishëm jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë Shqipërisë në mediat ndërkombëtare, kur një grup mjekësh dhe infermierësh shkua në Itali për të dhënë ata një kontribut në luftën kundër armikut padukshëm. Dhe është Italia padyshim është atdheu juaj. Si jeni ndjerë në atë momente kur e mësuat lajmin? Well, I felt very, very strongly that solidarity is two ways. Italy was hit, my native country, by a dramatic E ndjeva se solidariteti është i dyanshëm. Italia është vendi im i lindjes, por me fillimin dramatik të pandemisë ishte vendi që kishte më shumë nevojë për ndihmë në botë. Sigurisht që Bashkimi Evropian ishte aty, shtetet anëtare ishin aty, por autoritetet shqiptare vendosën të merrnin pjesë në atë nevojë për ndihmë për bashkëkombasit e mi italian. Kur dëgjova lajmin para nisjes së 30 mjekëve dhe infermierëve, mendova se Shqipëria po shfaqej si një partnere e qëndrueshme, por edhe historike. Solidariteti po shkonte në anën tjetër. Unë jam rritur në Itali, i kam parë shqiptarët në vitet 90 kur mbërrinin të dëshpëruar në brigjet e Italisë, dhe tani shohim shqiptarë që shkojnë në Itali për të ndihmuar italianët. Ishte një ndjesi e ngrohtë, por edhe një mënyrë për të treguar se lidhja mes Italisë dhe Shqipërisë, por dhe me Bashkimin Evropian, është forcuar shumë gjatë kësaj krize, në një mënyrë që Shqipëria mund të konsiderohet pothuaj një shtet antar edhe para antarësimit. Way that Albania can be considered a quasi member states even well before accession. Ju kam parë në rrjetet tuaja sociale për gjatë këtij udhëtimi 4 vjeçar në Shqipëri që shpesh herë kryeni takime me të rinjt, me të rinjt të cilët do të jenë e ardhmja e Shqipërisë. Si do ta vlerësoni rinin shqiptare sot dhe cili do të ishte një mesazh që ju do jepnit atyre në një kohë kur nga populli shqiptar ka një etje mjaft madhe që këta të rinj duhet të jenë ata të cilët duhet të marrin frenat e politikës dhe të çojnë përpara vendin? Discovering the potential of the Albanian youth has been one of the gift of these 4 years. I travel kilometers. Zbulimi i potencialit të rinisë shqiptare ka qenë një dhuratë në këto 4 vite. Kam udhëtuar me kilometra në vend dhe kam takuar kudo, vërtet kudo, edhe në fshatra të vegjël, në Burrel, Has, Konispol, në disa nga zonat më të largëta, të rinj të shkëlqyer që kanë një vizion të qartë. Ata duan të jenë pjesë e Bashkimit Evropian. Dhe kjo është përgjegjësi, për mua sigurisht ka qenë, por në veçanti për klasën politike në Shqipëri. Ata duhet të krijojnë hapësira që të rinjt shqiptar të shprehin vetveten, të shprehin këtë potencial të mahnitshëm që vjen prej tyre dhe të krijojnë struktura që u mundsojnë të marrin pjesë në vendimmarrje. And create the structure that allow them to participate to the decision making. And I want to bring you an example. During my Europe Weeks tour last year, I stopped Dua t'ju sjell një shembull. Gjatë turit tim për javët e Evropës, vitin e kaluar, ndalova në Ersek, në Kolonjë, dhe i sugjerova kryebashkiakut i saj të krijonte një strukturë pikërisht për këtë, pra të përdorte këshillin bashkiak që të mundsonte të rinjve vendas të lexonin dokumentet që shkonin për shqyrtim në këshill dhe të merrej mendimi i tyre. Javën e kaluar shkova përsëri dhe morra pjesë si antar nderi në këtë këshill dhe pash si u bë realitet. Ky është mesazhi im. Sigurohuni që 1/3 e popullsisë së Shqipërisë, që është më pak se 29 vjeç, të ndjejë përgjegjësinë e vendimmarrjes. Pa të rinjt shqiptar, në një vit që është kaq i rëndësishëm për Shqipërinë, lidhja e Tiranës si kryeqyteti evropian i rinisë, dhe duke qenë se ky vit është vit evropian i rinisë, mesazhi nuk ka si të jetë më i qartë. Ju lutem, kini parasysh se ardhmja e këtij vendi është në duart e të rinjve. So important. Please take into account that the future of this country is in the hands of the young people. Reforma në drejtësi. Në fillim u fol shumë dhe u përqafua nga gjithë shqiptarët që reforma në drejtësi dhe ndryshimet që duheshin bërë patjetër ishin të rëndësishme për të ardhmen e vendit sepse nuk mund të kemi një të ardhme të mirë në momentin që nuk kemi drejtësi. Por tashmë teksa jemi disa vite nga koha kur është implementuar, si do e vlerësoni ju reformën në drejtësi në Shqipëri, është bërë siç duhet apo në qoftë se ka diçka që nuk është bërë, cila është ajo? Justice reform in these 3 years and 7 months have made progress. Reforma në drejtësi në këta 3 vjet e 7 muaj ka bërë progres. Më kujtohet një ditë, 10 dhjetor 2018, vetëm 2 muaj pas mbërritjes sime, u bëra dëshmitar i krijimit të Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe zgjedhjen nga magjistratët të përfaqësuesve të tyre. Ishte hera e parë. Tani ky këshill është rinovuar, kryetari është riemëruar dhe kjo jep një ndjesi vazhdimësie. Reforma është konsoliduar, një anëtar tjetër i gjykatës kushtetuese është emëruar pas zgjedhjes në gjykatën e lartë, e cila është plotësisht funksionale tani. The vetting continue, and this is very important. Now, it is clear that, and I speak on the basis of my own experience, Vetingu vazhdon dhe kjo është shumë e rëndësishme. Tani është e qartë dhe po flas bazuar në përvojën time se prekja e gjyqësorit kërkon kohë. Prekja e pushtetit të magjistraturës është një çështje shumë e ndjeshme. Ndryshimet kërkojnë kohë dhe po merr kohë. Po merr më shumë kohë nga sa meritojnë shqiptarët. Ka ende sfida në të ardhmen, si do të zvendësohen magjistratët e larguar për shkak të vetingut. Por mesazhi që po më kërkoni, nëse është reforma në drejtësi e rëndësishme dhe e nevojshme, absolutisht po. Besomni, pa reformë në drejtësi, nuk ka të ardhme të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, dhe reforma në drejtësi do të ndihmojë Shqipërinë sapo të nisi negociatat që të arrijë kandidatët e tjerë që janë përpara, si Mali i Zi dhe Serbia, sepse kapitujt 23 dhe 24 do të zbatohen më me lehtësi dhe do të përmbushen nga Shqipëria se sa vendet e tjera. Përgjithsisht është progres i mirë, ka ende punë për të bërë, por të gjithë duhet ta kuptojnë se reforma në drejtësi është porta për të ardhmen e vendit në BE. But everybody should understand that justice reform is a gateway for the future of this country. Këto 4 vite të cilat ju i keni kaluar në Shqipëri nuk kanë pasur vetëm këto momentet që ne përmendëm pak më lart, fatkeqësitë natyrore, por ka pasur dhe një politikë mjaft të ashpër. Ka pasur heqje dorë nga marrja pjesë në zgjedhje, ka pasur djegje të mandateve, po ashtu ka pasur përplasje të forta, zgjedhje të kontestuara. Çfarë do i këshillonit ju politikës shqiptare ose duhet të bëjë më mirë politika shqiptare sepse jemi në një ambient ku çdo gjë duket mjaft të ashpër mes kampeve? I think the Albanian political debate is one where the political forces Mendoj se në debatin politik shqiptar, forcat politike mendojnë se duhet të ngrenë zërin për të shprehur qëndrimin e tyre, çka është e natyrshme kur janë shumë interesa në lojë. Por sipas mendimit tim, ju përmendët periudha shumë të vështira, veçanërisht në vitin 2019, kujtojmë se çfarë ndodhi në gjysmën e parë të vitit. Nga përvoja ime, do të mendoja se Shqipëria do të përfitonte shumë nga një bashkim dhe bashkëpunim politik më i madh i forcave politike. Në fund, të gjitha forcat politike, gjithë populli shqiptar, duhet ta çojnë vendin përpara. Sugjerimi im është se sigurisht që ka dallime politike që vijnë nga historia, nga kultura, por në të njëjtën kohë është diçka për të cilën të gjitha forcat politike bien dakord, sepse 90% e shqiptarëve janë dakord, dhe kjo është përgjegjësia për të shkuar përpara, është përparësia gjithëpërfshirëse e integrimit në BE. Dhe në këtë pikë shpresoj që të gjitha forcat politike në të ardhmen, veçanërisht gjatë muajve të ardhshëm, kur të nisin bisedimet e anëtarësimit, duhet të gjejnë një mënyrë për të kapërcyer dallimet, të bashkohen dhe të përpiqen të bashkëpunojnë shumë më tepër nga sa kanë bërë deri tani, sepse tek e fundit kjo është ajo që duan shqiptarët. Will find a way to overcome the differences, to look each other and try to cooperate much more than they've done so far, because at the end of the day, this is what the Albanian people wants. Për një kohë gjatë në kampin opozitar ka pasur një krizë mjaft madhe pranë Partinë Demokratike. Kohët e fundit Lulzim Basha është tërhequr si kryetar i Partisë Demokratike, ndërkohë kontrollin e ka marrë Komisioni i Rithemelimit. Si keni parë këto ngjarje? You know that we have taken a position as a EU delegation not to interfere in the internal developments of a political party. Ju e dini se ne si delegacioni i BE-s mbështesim qëndrimin e mosndërhyrjes në punët e brendshme të partive politike. Pasi kemi thënë këtë, mendojmë se është e domosdoshme që opozita të ketë një drejtim të fuqishëm që ta kapërcejë këtë krizë, sepse vendi ka nevojë për një opozitë të fortë. Çdo vend demokratik ka nevojë për një opozitë të fortë që të mbikëqyrë punën e qeverisë, ta kontrollojë dhe ta identifikojë dobësinë dhe boshllëqet. Kjo është shumë e rëndësishme dhe për ne është shumë e rëndësishme që çdo opozitë të vendosë të ardhmen e Shqipërisë dhe procesin e reformave si përparësi kryesore pa mëdyshje. Reforma si reforma në drejtësi, reforma si masa kundër korrupsionit në të gjitha nivelet dhe lufta kundër krimit të organizuar janë masat dhe objektivat e çdo opozite që do të dalë nga ky debat i brendshëm. The action-oriented objective of any opposition that will come out of this internal debate. Zoti ambasador, kohët e fundit kemi parë që në Shqipëri janë zhvilluar protesta të organizuara nga qytetarët. Në fakt është e para herë që po organizohen protesta kaq të mëdha sepse kemi parë që janë organizuar nga partitë politike. Si keni parë të zhvilluara këto ngjarje? Well, first of all, every protest which is run in a non-violent way, it's a legitimate right of citizens to express their opinion. Së pari, çdo protestë që zhvillohet në mënyrë jo të dhunshme është e drejtë legjitime e qytetarëve për të shprehur mendimin e tyre. Kjo është shumë e rëndësishme. Po përballemi me një krizë që lidhet me një situatë jashtëzakonisht të rrezikshme që vjen nga lufta në Ukrainë, nga agresioni i Rusisë kundër Ukrainës. Shqiptarët, veçanërisht grupet e cënueshme, si familjet dhe bizneset e vogla, janë të shqetësuar për rritjen e çmimeve, dhe ne kuptojmë plotësisht këtë shqetësim dhe mendojmë se është e rëndësishme që autoritetet shqiptare, duke nisur nga qeveria sigurisht, të marrin plotësisht parasysh kërkesat që vijnë veçanërisht nga këto grupe të cënueshme. Bashkimi Evropian qëndron përkrah Shqipërisë dhe shqiptarëve në këto çaste. Ndoshta e dini që Këshilli Evropian, vetëm 2 ditë më parë, sërish në një shprehje solidariteti të fortë me Shqipërinë, vendosi që platforma për blerje të përbashkëta të gazit të lëngshëm, që është ngritur mes shteteve anëtare për të ulur çmimet e blerjeve, të jetë e hapur për vendet e Ballkanit Perëndimor dhe Shqipërinë. Kjo është mirëpritur edhe nga qeveria shqiptare dhe ne, dhe një herë, do të bëjmë ç'është e mundur për t'i ndihmuar shqiptarët ta kalojnë këtë krizë. This has been welcomed also by the Albanian government, and once again we will do whatever we can to help the Albanian people to go through this crisis. Konferenca e parë ndërqeveritare mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian akoma mbetet një ëndërr e parealizuar. I am leaving the country, unfortunately. I think on the eve of the opening. Për fat të keq, po largohem nga vendi në prag të hapjes së bisedimeve për anëtarësim. Me sa kuptoj, zhvillimet e situatës që çuan në këtë vonesë janë duke u zgjidhur mes dy vendeve të përfshira. Kam ndjesinë se po i afrohemi shumë dhe ndoshta në qershor, siç është përcaktuar nga përfaqësuesi i lartë, zëvendës presidenti Borrell, gjatë vizitës së tij, mund ta kemi më në fund këtë çast të rëndësishëm. Po më lejoni të mundohem të shpjegoj rëndësinë e kësaj dite, që është bërë kaq e rëndësishme për Shqipërinë. Është thjesht një takim. Ka rëndësi, sepse po të flasim zyrtarisht, është fillimi i procesit. Ka shumë punë për të bërë përpara, gjatë dhe më pas. Thirrja ime kryesore për autoritetet shqiptare është që të mos humbasin kohë, të vazhdojnë punën dhe të përgatiten për një periudhë pune shumë të vështirë në të ardhmen. Do të ketë shumë punë për të bërë, për të vënë në zbatim mijëra tregues, struktura, rregullore, ligje, dhe është shumë e rëndësishme që autoritetet shqiptare, duke nisur nga qeveria, të kuptojnë se duhet të ndërrojnë marshin lidhur me organizimin e administratës publike, strukturat e integrimit evropian në nivel qendror dhe vendor, për të qenë gati kur të vijë kjo datë. Në të kundërt, përgjegjësia shkon pas tek ata që nuk po e bëjnë këtë punë që është shumë e rëndësishme për të ardhmen e Shqipërisë. In order to be ready when this date comes. Otherwise, the responsibility shift back to those who are not doing this job, which is very important for the future of Albania. Sytë e miliona njerëzve në fakt muajt e fundit janë kthyer nga agresioni rus që po ushtron mbi Ukrainën. A mendoni se ky do të jetë një konflikt që do të zgjatet në kohë? Dhe si e keni parë ngjarjet e zhvilluara atje kur nga lajmet po mësojmë që po humbin jetën edhe fëmijë? Oh, I don't know how long this war will continue, but any other day is too long. Nuk e di sa do të vazhdojë kjo luftë, por edhe një ditë më shumë është tepër. Dje së bashku me ambasadorin ukrainas, bashkinë dhe ekipin Evropa, ambasadorët e vendeve të BE-s, ishim në sheshin Skënderbej për të shprehur solidaritetin tonë në aktivitetin e organizuar për Ukrainën. Sigurisht, solidariteti është i rëndësishëm, Por masat janë po ashtu të rëndësishme dhe jam shumë i kënaqur që Bashkimi Evropian dhe shtetet anëtare kanë reaguar kaq shpejt për ta ndihmuar Ukrainën dhe jam shumë i lumtur që Shqipëria iu bashkua menjëherë grupit dhe po luan një rol të rëndësishëm në Këshillin e Sigurisë së OKB-së dhe kjo duhet duartrokitur. Po druhem se ende nuk i kemi parë pasojat e luftës. Dje po flisja me një njeri që do të jetë homologu im i ardhshëm nga programi botëror i ushqimit. Dhe ai më tha se nëse lufta do të vazhdojë për të paktën 6 deri në 9 muaj, situata në disa vende të botës, sidomos në Afrikë dhe në vendet më pak të zhvilluara, mund të sjellë kriza urie dhe migrim masiv. Shpresoj se komuniteti ndërkombëtar dhe BE-ja do ta ndalin këtë luftë para se kjo krizë të bëhet globale dhe ta ndryshojë në mënyrë dramatike mënyrën se si e shohim botën. Stop this war before this crisis can become global and dramatically change the way we see the world. Ikni si ambasador i delegacionit Bashkimit Evropian nga Shqipëria dhe pozicioni juaj i ri do të jetë ai i të dërguarit të posaçëm të shërbimit të jashtëm evropian për migracionin. Si keni pritur këtë detyrë? Well, first of all, I'm very honored that the High Representative Vice President Borrell chose me for this job, which is Para së gjithash, jam shumë i nderuar që përfaqësuesi i lartë, zëvendës presidenti Borrell, më zgjodhi për këtë detyrë. Do të jem si kthim në të ardhmen, pasi kam punuar dikur për migracionin. Tani është diçka shumë e madhe. Pres me padurim të marr detyrën dhe të jem sërish i dobishëm për miliona migrantë që vazhdojnë të kërkojnë për një jetë më të mirë. Do të jem i përfshirë me situatën në Ukrainë, por edhe në pjesë të tjera të botës, dhe patjetër që do të kthehem në Ballkanin Perëndimor dhe në Shqipëri për të parë se si po përgatitet vendi dhe rajoni për menaxhimin e migrimit. Migrimi është rrjedhë natyrshme e veprimit të njerëzimit që prej mijëra vitesh dhe do të vazhdojë të jetë. Ndaj çdo shtet duhet të jetë i përgatitur për çdo fluks të mundshëm migrimi. Pres me padurim, por në të njëjtën kohë kam edhe një ndjesi të hidhur që po e lë Shqipërinë pak më shpejt nga sa prisja. So I'm looking forward. At the same time, of course, it's a bittersweet feeling to leave Albania earlier, a bit earlier than I expected. Në fakt, zoti ambasador, në fillim të kësaj interviste më thatë që e ndjeni veten edhe pak shqiptar. Çfarë do ju mungojë më shumë nga Shqipëria? I will take with me a lot of images, a lot of places, the mountains first. Do të marr me vete shumë imazhe, shumë vende, malet së pari, që janë nga më të bukurat, pamjen e njerëzve, buzëqeshjen e të rinjve. Dje isha në njërën nga shkollat që kemi rindërtuar dhe një djalë i vogël me sy xixëllues mu afrua dhe më preku. "Ambasador, ambasador, dua të të them një gjë." Më kapi nga dora dhe çoi në oborrin e shkollës dhe ai tha: "Shi sa e bukur është shkolla ime, shi sa i bukur është vendi ku mund të shkoj tani. Jam i rrethuar nga bukuria dhe dua të jem ambicioz, sepse tani kam mundësinë të jap më shumë." Kjo për mua, me pak fjalë, është ajo që përfaqëson kontributin tim për vendin. Kur një djalë i vogël e sheh të ardhmen me një sy tjetër dhe kërkon të zhvillohet. Ai ka një laborator të ri, ka një shesh sportiv të ri dhe më kryesorja, ka ambicie. Kjo për mua është një kënaqësi e madhe. Dua të falenderoj me gjithë zemër gjithë shqiptarët që më kanë shprehur afrinë e tyre, dashurinë e tyre, do të thosha, sa që këto ditët e fundit kanë qenë shumë prekëse. Do t'i marr të gjitha këto në çantën time të shpinës dhe do t'i mbaj me vete për ditë të vështira që do të vinë dhe do të kthehem si Luigi dhe shpresoj që njerëzit do të vazhdojnë të më mirëpresin siç po bëjnë këto ditë që kam nisur t'i lë lamtumirën këtij vendi të bukur. But I will come back as Luigi, and I hope that the people will continue to welcome me as they are doing these days that I am starting to say goodbye to this beautiful country. Te pyetja e fundit, keni qenë padyshim 4 vite si ambasador i delegacionit BE në Tiranë. Tashmë teksa misioni tuaj ka ardhur fundi, do të jeni ju ambasadori i Shqipërisë tashmë në Europë apo edhe më gjerë në vendet ku do të shkoni? Osman, you have seen my social media because I know that you've nicely followed me and you have seen that I've played this role. Osman, ti i ke parë rrjetet e mia sociale, sepse e di që ti më ndjek dhe e ke parë që e kam luajtur këtë rol gjatë 4 viteve të fundit. Ndjeva dëshirën që fjalët e fundit i them për bukuritë e këtij vendi, por edhe për të ndihmuar, për t'i bërë reklam bukurive të vendit, që turizmi të zhvillohet ashtu si edhe ekonomia vendore. Do të vazhdoj patjetër të jem, tani që kam një numër titujsh si qytetar nderi dhe ndihem paksa shqiptar, të jem ambasadori i Shqipërisë në botë, dhe kjo do të jetë një përgjegjësi e shtuar në përshkrimin tim të punës, që do ta zhvilloj patjetër me shumë dashuri. This will be an additional responsibility to my job description that I will certainly develop with a lot of affection. Zoti ambasador, faleminderit që zgjodhët News 24 për këtë intervistë dhe faleminderit gjithashtu që keni treguar respekt dhe dashuri për Shqipërinë. You are most welcome. You are a young journalist and I wanted to give the last interview to a young Jeni i mirëpritur. Ju jeni një gazetar i ri dhe intervistën e fundit desha ta jap për një gazetar të ri si ti. Vazhdoni të përcjellni lajme dhe do ta shihni se ardhmja do të jetë më e mirë. Shumë faleminderit që më ftuat. Paç fat dhe mirupafshim. For having me and good luck to you and mirupafshim. Faleminderit. Shumë faleminderit.